Mesazhi një prej antarëve të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit që etiketonte maloke drejtuesen e prokurorisë së Tiranës Elisabeta Imeraj për shkak të origjinës së saj nga Tropoja nuk u prit mirë nga opinioni publik. Pas reagimit në rrjetet sociale të figurave të njohura, këtë të premte shumë qytetarë dolën në një tubim përpara godinës së KPK-s tek rruga e Kavajës. Veriore jugor të gjithë bashkë konsideruan fyerje, ndërto ishte edhe aktor i njohur Medi Malkaj. Unë jam një tër maloku që nuk e keni mendjen. Unë kam shumë miq nga Veriu, kam miqtë mi në jug. Nuk qëndron problemi këtu që u grindën dy zyrtarë. Problemi është se këtu po bëhet një luftë e madhe për Veri jug, për të përçarë atë që quhet Shqipëri. Unë e dua shumë Shkodrën, unë e dua shumë Tropojën, kam dua shumë Dibrën, se kam qenë në të gjitha, kam qenë, dua shumë vendin tim, është shumë i bukur. Po pse e shëmtojnë njerëzit? Po ç'është ky Veri jug? Kush e ka çpikur këtë Veri jug këtu tek ne? Për rreth 60 minuta protesta u mbikëqyr nga policët e Tiranës, por nuk u shënua asnjë incident. Debati mbi ndarjet krajnore mori rrugë në një prej seancave të Elisabeta Imerajt në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit. Kryeprokurore Imerajt citoi një mesazh që sipas saj antarja KPK-s Genta Bungo e kishte cilësuar atë maloke. Zunja Genta Bungo ka një paraqykim të tmerrshëm për subjektin e rivlerësimit. Ça të duhet? Ajo qeshi ça të duhet? Një maloke më pak, unë u largova se ajo ishte e prurja ime. Elisabeta Imeraj kaloi me sukses në shkallën e parë të vettingut, ndërsa këto kohë po përballet me apelin. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit dhe institucioni i komisionerit publik kërkon shkarkimin e saj nga detyra, por kryeprokuroria ka ngritur akuza për falsifikim dokumentash nga Theo Jacobs, përfaqësuesi i ONM-s.